5 automjete janë ndjekur plotësisht gjatë natës në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë. Ngjarja ndodhi rreth orës 1:30 minuta duke u kthyer Marta. Sipas policisë, zjarri rezulton të ketë qenë i qëllimshëm, ndërsa besohet se shënjestër ishte mjet i drejtorit të shërbimeve publike Gentian Sherifi. Fillimisht autorët i kanë vënë zjarrin mjetit Mercedes. Si pasojë e flankëve është djegur edhe një makinë tjetër e parkuar aty pranë. Por autorët nuk janë mjaftuar me kaq. Ata i kanë vënë zjarrin edhe makinës së bashkëshortes së Sherifit. Për pasojë edhe mjetet e tjera të parkuara pranë saj janë dëmtuar rënd. Në vendin e ngjarjes, policia gjeti dy bidon me benzinë që dyshohet se janë përdorur nga autorët. Ndërkohë janë sekuestruar kamerat e sigurisë në zonë për të bërë të mundur identifikimin e zjarrvënësve. Djegja e automjeteve vijon të jetë një problem shqetësues për banorët e Vlorës. Nga fillimi i vitit e deri tani janë shkrumbuar gjithsej 20 makina, ndërsa policia nuk ka arritur të zbardhë asnjë nga rastet.